Të flas për qytetin tem të Shkodrës, është vendlinja, jam e martuar në Tiranë, ose për momentin jetojmë jashtë shtetit në Greqinë aty. Por megjithatë, unë vendin tem nuk e harroj. Sa është aty ku rrita, ku studiova, ku lina dhe fëmijë në vendin tim, pastaj ikme nga 97-a jena në Athinë. Megjithatë, në qytetin më të bukur të Shqipërisë është vendlinja. Shkodra, ku është shumë krenare, me një rëzof shumë të nartë, shumë besnike, shumë e fortë, ku vetë nga emri saj, të gënë historin e rëzofës, ku kishin ato vlezën të të përdo me që u nërtu, edhe e, ku rëthot nga ujrat drini, buna, edhe pa hyrë në Shkodër, ku të harku i Berdis, vjetë në Adriatik të në Velipoj. Pas të hytë në një qytet shumë me traditat lashta kulturore, e, me një kulturë të veçantë njërës këtë që kanë djerë në shumë të njofur në Shkodra, kanë dalë shumë të njofur shkrimtarë, si njëna ata është që jeton është edhe Fadil Kraja, e, janë të bashkovases, që është edhe shpia ti sot është muze, është fishta, që prapë e shpia ti këte që duhet të avlerësoj, është lanë mazdoret krejt, edhe një nga patriotet e juj Kosovar ka marë për sipër që do të rekonstruksoj në shpinë e fishtes edhe ka ba bustin e ti. Që kja është për të avlerësu, për të admiru, ku një nga një biznesmen këtu në Shqipëri nuk arriti për të ba dhe arriti kush nga shteti juj edhe nga Kosova. Shqiptari Kosovës që do të nërtoj. Me gjitha te, Shkodra i ka rujtë edhe traditat, sa do që rinia sot me ka në shim nga të vjetrit, por pra kultura, edukata, e mikpritja shkodrane, ka ngell edhe ma mërmene se do të vazhdojnë edhe rinia. Me gjitha te, në Shkodrë ka që flasin, në ka zonën malore, ka qytetartë, ka edhe fshatartë. Edhe mes këtyrë në treve, gjuha është pak ma, malëtorë klasin pak ma rranë, qytetarë klasin gjuhën e ty në, kurse fshatartë kanë prabë këtë tjetër. Me gjitha te, Shkodra prapë të regonë që është në qytetet që rrune dhe demokracinë e Shqipërisë, që sove demokracinë, që edhe vazhdojmë prapë me të regu vetë që është nërë qytetet demokratët e Shqipërisë.